Gjykata e Vlorës ka dënuar me 150 vite burg 5 persona të cilët tentuan të vrisnin Nes Hajrullah në 10 maj 2019 në një atentat të dështuar. Në përfundim të gjykimit, gjykata ka gjetur fajtor dhe ka dënuar me nga 35 vite burgim Daut Elmazin dhe Gentian Dautaj Zoto me 30 vite burgim Iglim Memajn Suloti dhe me 25 vite Sergio Ademi Cima dhe Albana Gojaj. Ngjarja u regjistrua në 10 maj të 2019 në lagjin Uiftot në Vlorë, ku Hajrullah u zhvilluar me armë zjarri nga një automjet në lëvizje, teksa ishte ulur në një lokal. Hajrullah i shpëtoi atentatit, por u plagos rastësisht Daj Koceno Demaj, që po pinte kafe në lungomare me disa miq. Autorët pasi u larguan ndoqën automjetin në babis të vogël. Sipas dosjes hetimore Niki e Sipër, autorët e këtij krimi që ndodheshin brenda një automjeti tip Land Rover me ngjyrë jeshile dhe që në kokë mbanin maska, janë përplasur me dy automjete të rastit në afërsi të bashkisë Lor dhe më pas kanë ikur në drejtim të fshatit Babic. Policia i është bënë ndjekje këtij automjeti në afërsi të fshatrave Babice Vogël dhe Çeprat. Ky automjet është gjendur i djegur. Brenda në automjet ndodheshin dy automatik të djegur plotësisht dhe një dorez plastike e djegur pjesërisht. Për të zbardhur dinamikën e këtij krimi të rënd, policia dhe prokuroria e Vlorës kanë sekuestruar disa pamje filmike nga të cilat evidentohet se mjeti Land Rover afrohet të lëvizë në shtitoren e një orë lungomare dhe në momentin që i afrohet lokalit, ndalon dhe nga dera e pasme mjetet zbret një person. Pikërisht në këtë moment, 6 persona që ishin ulur në tavolina ngrihen dhe ikin në vrap. Për të ngjarje vijon tjetër në kërkim Fatmir Hyseni, i kërkuar dhe si autori i ekzekutimit të Santiago Malkos.